kanë vendosur të sjellë standardet e demokracisë perëndimore në Partinë Demokratike. Dhe për këtë kam mbështetjen e gjithë botës. Kam mbështetjen e Institutit Republikan Amerikan, kam mbështetjen e Partisë Konservatore Britanike, Partisë tonë si motër në Britaninë e Madhe, dhe natyrisht të fondacionit Konrad Adenauer të Kristian Demokratëve të Angela Merkel. Kjo do të thotë që me modelin që ne do të ofrojmë, deputetët e ardhshëm të Partisë Demokratike, kandidatët e ardhshëm për deputet të Partisë Demokratike, do të zgjidhen me parimin një antar, një vot nga antarësia e plot e Partisë Demokratike. Ky pra është një hap që ne do të hedhim, sepse qëllimi nuk është thjesht largimi i Ramës, por shembja e sistemit që ai ka ngritur. Një sistem që e ka larguar parlamentin dhe qeverinë nga njerëzit e thjesht, nga qytetarët, në kuptimin që nuk përfaqëson me njerëzit dhe nuk mbron me interesat e njerëzve, dhe e ka kthyer parlamentin dhe qeverinë në një vegël në duar të krimit organizuar dhe të një grushti oligarkësh grabitqar. Ky është modeli që unë ofroj. Ky është modeli që Partia Demokratike sot e ka në statutin e saj dhe me ndihmën e partnerëve tan, shumë shpejt do të nisim hapat për të organizuar primaret brenda Partisë Demokratike me qëllim evidentimin e zonjave, zonjushave, burrave, grave dhe djemve më të zot që do t'i përfaqësojnë në garën e ardhshme për një parlament të lirë nga krimi, për një parlament që do të takojë qytetarëve shqiptarë. Zoti Basha, kur do flisni me Zotin Rama? Ju quajti dje nga porta a porta miku im. As komentet e njerëzit shkaktarit të kësaj krize të shumë fisht nuk kam ndërmend ti bëj pjesë të këtij komunikimi sot. Populli ka folur dhe dje, do të flas në çdo protestë, do të flas dhe me 16 mars, Edi Rama bën mirë ta dëgjoj zërin e popullit. Do t'i hap rrugë zgjidhjes politike, të zgjidh duart drejtësisë dhe të lejoj hetimin deri në fund të dosjes 339 dhe dosjes 184. Natyrisht unë e di që ai nuk është në gjendje ta bëj këtë, sepse është pjesë e kësaj dosje. Por prandaj zgjidhja kur gjitha pushtetet janë të kapura, mbetet në dorë të popullit dhe populli ashtu siç e ka marrë në dorë do të vazhdojë ta ketë në dorë fatin e tij derisa të kemi çlirimin e Shqipërisë nga krimi, një parlament dhe një qeveri të zgjedhur nga populli dhe jo nga kriminalët. A mund zgjidhet kjo krizë zoti Basha pa një dialog midis jush dhe zotit Rama? Patjetër që po. Sepse dialogu midis me dhe zotit Rama provoi të ishte i dëmshëm për interesat e Shqipërisë në mënyrën si u keq përdor nga një njerëz që hiqet si kryetari i Partisë Socialiste, por është reduktuar në një bashkëpunëtor të krimit organizuar dhe të oligarkëve grabitqar që dëmtojnë interesat e shqiptarëve, dëmtojnë dhe interesat e socialistëve, dëmtojnë interesat e demokracisë. A ju kërkojnë të bëndë të ambasadorja amerikane të bëni hapa pas zoti Basha dhe të ulini në truiz me Rama? Edhe një herë, po ju përsërisë, se nuk komentoj asë një herë, asë deklaratat, asë bisedat që kam me partnerët tanë, përfshirtu dhe partnerin strategjik të Shqipërisë dhe Partisë Demokratike, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Qose do të më pyesni për qëndrimin e Partisë Demokratike, duhet t'ja them qartë, nuk ka asnjë hap pas. Në luftën kundër krimit organizuar, që ka zgjësuar zgjedhjet dhe institucionet demokratike, ka vetëm hapa përpara. Këtë kemi borxh Shqipërisë, këtë kemi borxh edhe ëndër së gjithë shqiptarëve që ta bëjmë Shqipërinë si gjithë Europa, me parlament dhe qeveri të shiruar nga krimi, me institucione që i shërbejnë qytetarëve dhe që japin llogari para qytetarëve dhe jo para niçes apo bajrave apo shullazve dhe ortakve tjerë të bandës aktuale që i thot vetes qeveri. Faleminderit, ditë mbarë.